Lauren Dervishaj dhe Julian Meçe, dy nga emrat më të përfolur të botës së krimit, ndodhen në ambientet e drejtorisë së policisë së Tiranës. Rikthimi i tyre nga Dubai në Shqipëri u bë si rezultati i një aksioni sekret të policisë së shtetit. Lajmin e dha drejtori i përgjithshëm i policisë Muhamet Rumbullaku dhe ky është ekstradimi i parë nga ky vend. Sa i përket dy emrat për të cilën unë ju përmenda që lidhen me Laurent Dervishaj dhe Julian Meçaj, mund të themi që është bërë ekzekutimi i vendimeve të tyre dhe ato ndodhen pranë dhomës së sigurisë të drejtorisë policisë Tiranë për vënien në dispozicion të prokurorisë posaçme. Julian Meçaj, ish antari i bandës së Durrësit, akuzohet bashkë me Laurent Dervishajn si porositës i atentatit më 1 nëntor 2019 ndaj ish prokurorit të Durrësit Arjan Doj. SPAK zbuloi se porosin për vrasje. Dervishaj ia besoi Ramazan Rajës, i cili në bashkëpunim me Ariol Halilajn kryen atentatin ku viktim mbeti shoferin Dojt Andi Maloku. Për këtë ngjarje u dënua me burgim të përjetshëm Redian Raja, Halilaj 35 vite burg. SPAK thot se Dervishaj së bashku me personat të tjerë të grupit të ti janë angazhuar për lehtësimin e pozitës së personave të arrestuar, por kundrejt garancis që nuk do të përmendim kur emrat e porositësve, pra të Dervishajt dhe të tjerëve. Pas gjyqit të parë më dy korrik, gjykata kombëtare e Spanjës ka vendosur për të ekstraduar të shumë kërkuarin Lulzim Berisha. Prokuroria tha se ati rrezikohet jeta vetëm jashtë burgut, dhe duke u dorëzuar Lulzim Berishën autoriteteve shqiptare, ai nuk do të rrezikohet në asnjë moment. Ju konfirmoj faktin që lidhet me njoftimin e bërë në media për sa i përket procesit gjyqësor që zhvillon në Spanjë, por ju them faktin që ne jemi në procedura të drejtë për drejta dhe në kontakte, jo vetëm policia, por edhe institucionet e tjera drejtësisë dhe ministria e drejtësisë, për çështje që lidhen me ekstradimin jo vetëm të këtij personi, qartë, por edhe personave të tjerë. Berisha u arrestua në Spanjë në dhjetor të vitit 2023. Në 2020 ai u shpall në kërkim nga SPAK për dy vrasje, të ndodhura në 2005 në atë të Vajdin Lames dhe Klodian Saliu, të cilat u zbardhën pas 15 vitesh. Më vonë çështja ndaj Vajdin Lamajt u pushua dhe vijoi vetëm për Klodian Saliun. Lulzim Berisha u arrestua më 6 prill 2006 për 10 akuza, mes të cilave krimin e një organizate kriminale dhe një seri vrasjesh e atentatesh të kryera në vitet 98-99. Më 16 janar të vitit 2012, gjykata e krimeve të rënda e kohës e dënoi me burgim të përjetshëm për 6 vrasje, por gjykata e lartë në vitin 2014 rrëzoi dënimin me burgim të përjetshëm dhe vendosi dënimin me 25 vjet burg për ish kreun e bandës së Durrësit. Ai qëndroi 10 vjet e 8 muaj në burg deri kur më 5 dhjetor të vitit 2016 u lirua me kusht nga burgu. Por më 27 maj të vitit 2022 ishte gjykata kushtetuese ajo që vendosi për rikthimin e burg të ish kreut të bandës së Durrësit, që vendosi për rikthimin e tij, që duket se fshihej në Spanjë. Fabio Balabani, një person gjithashtu i shumë kërkuar nga drejtësia shqiptare, do të ekstradohet. Ai akuzohet për ngjarjen e ndodhur në 2019-ën ku bashkëshorti gjyqtare Saida Dollani, Kristaq Prifti, u kërcënua dhe dhunua brutalisht. Me urdhër të Emiliano Shullazit, Fabio Balabani, alias Fabio Zyberaj, alias Ivi Zyberaj, kërcënoi dhe rrahu Priftin.